Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma. Ju përshëndes dhe ju ftoj si çdo të premte të na ndiqni në premierën e emisionit TV Arkiv. Sot kemi në studio një të ftuar shumë special, gjithashtu dhe materiali që do t'ju prezantojmë, materiali arkivor, është shumë i veçantë sepse ka të bëjë me teatrin, është një dokumentar i plot i 30 vjetorit të teatrit të Kombësive, siç quhej atëre. Dokumentar të cilin e ka bërë gazetari i njohur Njazi Muhameti. Njaziu është sot në studio me ne për të biseduar pikërisht për arkivin që ne do ofrojmë, por edhe për te saj. Zoti Njazi, mirë se erdhe në studio. Mirë se jeta. Si ndihesh mbas kaq vitesh Po, në këto mbas kaq studio? vitesh edhe mbas 20 vitesh nga kjo emision që do ta transmetoni, pa ka mëllëngjim edhe kohës e shkurë, mëllëngjim dhe ati teatrit në të kohë që ishe dhe që e shikova para se ta bëjmë këtë bisedë. Besoj se është një emision, jo pse e kam bërë unë, por të bëhej edhe tash nuk e di a do të qëllohej në atë mënyrë dhe që nuk mund të i heqish asë një presje prej asaj kohë dhe koncepti ati emisionit që ka shënu një përvjetor shumë të rëndësishëm për atë kohë, të teatrit të Kombësive atëherë, teatri shqiptar tani. Po, është një thesar i paçmuar që ka mbetur. Shumë nga protagonistët, njerëzit që keni intervistuar, nuk jetojnë. Nuk jetojnë, po. Gjithsesi, desha një pyetje para se ta rishikojmë emisionin. Juve në vitet 80 është emisioni. Në ç'vit keni ardhur, sepse filloi me zotin Alush Kamberi, me të cilat edhe filluam emisionet, ishte gazetari i parë, dhe pastaj nga dal, u shtuan gazetarët. Ju në ç'vit keni ardhur? Unë fillimisht kam nisur punën nga studimet në flakën e vlazrimit, atër në rubrikën e kulturës, edhe si më parë si lektor. Atër ishte pas kongresit të drejtshkrimit të gjuhës Shqipe, ose gjuhës standarde, kongresit të gjuhës standarde Shqipe. Aty kam gjekon po ashtu tanë herë pas herë dhe vimisht mëndaj jetën kulturore, teatrore, kështu që lidhe ime me teatrin nisë nga flaka, nga mëndaj në vitin 76, këtu erdha në pas punoja nga flaka, kalova në gjimnazin e Tetovës, si profesori gjuhës dhe letërsë dhe Shqipe, mëndaj me ndua i dini, me bëri lutje të duhet më dosh edhe ti të bashkohesh këti ekipit të vishim në televizion, dhe erdha... Pra, zotim me ndu ju kaftuar të vinit gazetar në televizion. Po. Po, kriteret kanë qënë, e dikush kanë qënë para arci tuaj, por edhe më vonë. Po. Shumë të forta të gjithë me arsimim superior. Juve keni mbaruar në Beograd? Në Beograd, për gjuhë dhe letërsin Shqipe dhe letërsin botërore kam pasi në dërbe që i thoshin atëherë. Këto në televizion kur edhe po ashtu erdhe si lektor, por edhe angazhohesha në emisionet e kulturës, konkretisht të... Nuk këtë drejtë në lajme si çdo gazetar fillestar paka shumë në televizion flasë? Apo bënit edhe në lajme kronika kulturore? Kronikat ka qenë jeta kulturore atërë, si në flakën e vlazimi, si në radio, si në televizion, kishë një tratim të posaçëm dhe nuk mund të ishte një gjarje e pa rrushëm as një evenement kulturor, teatrorit të tjera, kështu që kishe edhe një sistem punë që
nuk mund të merrej secili dhe me jetën kulturore, ishin të ndarë sektorët, ata që kanë studiuar sociologjinë ose shkencat politike kishin politikën, ata që kanë qenë me lënë vjeçarët të gjuhës shqipe, letërsisë dhe të tjera. Si pas formimit profesional, si pas formimit, nuk kishte edhe ka pas përgatitje të veçantë për atë sektor që ndjekësh. Bjefjala, për të ndjekur një premier këto në teatrin e atëhershëm, që nuk mund të paraqitej ose nuk paraqitej se cili, po dije kush e ndjek teatrin, dhe ai duhet të lexoj më parë veprën që është vënë në skenë, për regjin, për të kontaktoje me, do të ndjek këtë pulsin e vënjes në skenë të nga fillimi, kush ndahen në rolet, në tavolinë, deri në para premierë dhe në pas premierë. Do të thënë laboratori punës fillon të përpara se të shkojë në ngjarje. Premierat në teatrin e Shkupit ka qenë një ngjarje shumë solemne, se aty ishte një auditor, një publik i përheshëm, ku merrnin pjesë gjithë asimtarët e shkollave të Shkupit, se s'kishin mundësi atë të vinin nga Tetova, nga atje, intelektualet ku punonin në për institucionet kulturore, bjefqarët të Flakës, atje, kritikët letrarë, bjefqarë, që është shumë i rëndësi, dikujt do t'i duket. Vepshita ishte kronisti më i madh i teatrit shqiptar, përgjithsisht nga Prishtinë. Kritikët letrarë do të vinin nga, posaçërisht, nga Prishtina, dhe do të shihnin premierën, dhe do të bënin recension për të lexuar si ka kaluar e premierë, shtypi që botojnë në Kosovë, veçë konkretisht Rilindja, ose Musa Ramadani, dhe ishte një ngjarje që përfshin të gjithë këto, do të thonë, botën intelektuale dhe artistike të Prishtinës dhe të Shkupit. Për profesor Remzin Esimi, profesor Gjevat Gega, Petr... Dje ku shërinte në rjeshtat e parë? Elita, që po të gaboje në gjumë aktori, në pas shfaqet dhe këtu gabove, këtu gabove, dhe pse kishin lektor, bjefqala, i vetëmi teatr që ka pas lektor me punë të përheshme, ka qenë profesor Hamza Reka, që i ushtron të mos gabojnë, por bjefqala, kur bëjnë do një dramë e përkthyrë në Shqipë, edhe a i dhe thonë të këtu, po nuk është fajit, që nga i përkthyrësit, kjo në Shqipë thuhet kështu, ashtu. Dhe pare si e thua. Ashtu, më ndë jep një vlerësime në flakë, në televizion, radio e ka ndjek po ashtu jetën teatrore, veçej se ingjeri Murtaza Peza edhe ishe autor dramash, edhe ka vun themelet e këti teatri. Unë një mësë pari të falenderoj për këtë emision, se është një vlerë e trashëgimis teatrore edhe këtu, edhe për, dhe thonë, përgjësisht historinë e teatri shqiptarë, që tash do të integrohet në historinë e teatrit, të themi në barë shqiptar në të kuptime. E lem këtu se na zgjove kureshtjen, ta shikojmë materialin dhe vazhdojmë bisedën. Po. Shakespeare-i për skenën midis tjerësh ka thënë, kur mora të dalë nga teatri, mu bëj se gjeta një pjesë të jetësime të humbur. Këtë mendim e plëtson Maksim Gorki, teatri është jeta me shumë dritare. Në këte kontekst mendimesh, në vigjiljen e 30 vjetorit të teatrit komësive, 30 vjetë vetmohim në transferën e psikologjisë mendimtarve botëror të skenës, lirisht mund të pohojmë se teatri në mënyrë dinjitoze ka prezentuar rritën ton të verbit artistik skenik dhe ka qenë jehona e një vazhde të vazhduar të ecjes drejt cilësive të reja të tekstit, realizimit e regjizorial dhe mishërimit tekniko-skenik. Prej ngërthitjeve të para të dramës me përmbajtje folklorike, teatri komësive kësaj radhe drama Shqipe ka gjuajtur me invencë krijuese tekstet më të komplikuara në përmjet të cilve janë pasqyruar një galeri e tërë variantash psikologjike, prej atyre që dashurojnë deri tek ata që akmiren. Një nismë dhe një plafon i këtill garanton dhe obligon. Teatri komësive kove të fundit, skenën është duke kompletuar me talente të shkolluar, vizioni teorikit e cilve është krihet në mision e realizimit skenik. Gjithë një më shumë, ndahemi të knaqur nga bina e porosive, si që kanë pakzuar vet aktorët. Lidhur me sa u tha, redaksia jonë përgatitje mision e spektrit duke u rekur të sheshoj disa aspektet të jetës së teatrit të komësive. Kanë mbetur edhe një sër çështjesh të pacekura që jetojnë nën kulmin e teatrit tonë. Natyrisht, se cili mbetet me shpresë se tash e mbas, nëse ka dëshirë të mirë dhe gatishmëri të plotë subjektive, asgjë nuk do të mbetet kala e papushtuar. Në ritmin e mahnitshëm të artit, ai patjetër do të gjej taktin e vet, sepse midis antologjisë së pasur të mendimeve, duhet gjuajtur ai më sugjestivi,
që në gjith edukon edhe kryon vlera shpirtërore me përmbajtje të thella humane. Pra, mbetemi me shpresë në teatrin e kompësive të gjejmë jetën tonë të humbur me qëllim që ajo të bëhet me shumë dritare. Shini që e kom sjell. Shka keni kështu? Në, në lukja ime prapë rëzove. Baba, shtë ka dore? Asgjë, birë, jam ngërveshtër duke punuar. Mos e fshekni prej meje. Me të vërtet jo. Baba i duke punuar derën e preu pak dorën. Hunë unisa të ndimoj dhe u rëzove. Shikni sa manaferat e bukur ju kam sjell. Ti hamë së bashku, i kam larë në krua. Merë nën, sa të shishme që janë. Drejtori i përgjithshëm i këtij teatri, Elham Jemin, është poet, kritik filmi dhe teatri, si dhe autor i 4 pjesëve teatrale të vënë në skenën e teatrit të Komsive. Shoku drejtor, sikur tash të ishit në rolin e kritikut teatror, cilat probleme me rëndësi do të kishit teksuar për zhvillimin e këtij teatri? Zamene, i kako direktor në teatrot në Narodnostite, i kako čovjek koji preko teatarskata kritika i dramskata literatura imal neposreden uvid po 30-godišnjot razvoj në teatrot, poseben problem i interes... Për mua edhe si drejtori teatrit të Komsive, edhe si njeri i cili në kritikën letrare dhe dramatike ka pas një njohurit të drejt për skenën teatrore, interes të veçantë paraqet pjesëmarrja e autorit të vendit në repertorin tonë. Kur flas për autorët e vendit, mendoj në autorin më të gjerë të tekstit jugoslav për skenë, veç mas për tekst atë që paraqet mision kritik në zbulimin e autorit ton shqiptar dhe turk në teatrin e Komsive, në përmjet të cilve, në mënyrë të denjë do të mund të prezentohet kultura jonë edhe në vend edhe në botën e jashtme në mënyrë të denjë. Poznata vistina e deka eden teatr svojeta... Është gjë e njohur se çdo teatr punën e vetë e bazon në zbulimin e tekstit të autorëve të vetë. Në këtë rast, fjala është për dramën shqipe dhe turke, ndaj teksteve të së cilve deri tash nuk ka pasur interesim të merituar. Lume krejtë. Kush jeti? Kush jeti o djallë? Që mu gjete në këtë qast ka së të vështirë? Jetën më këtheve. Shua dhe pak, qenë ke lodhur shumë. Jam lulli. Jam nisur të mbreti. Këtu ndale të pushoj pak të ha një kafshat buke të pjos ndë ka për rrugën që shpija atje. Thash, këtu pari me siguri kalojnë u tharë pasi është burime e ma tregojnë rrugën. Mire ke mënduar këtë. Nuk mund të luaj nga vendi. Jam putër fare nga lodhja e uria. Më falë u të ova krejtë. Urdhro, të hamë së bashkë nga një kafshat bukë. Bisedën e vazhdojmë me letrarin Ramis Helmeni, tash drejtor i Teatrit Krajnor të Prishtinës. Shukur Ramis, Teatri Krajnor i Prishtinës është duke zhvilluar një bashkëpunim të ngushtë me Teatrin e Komsive të Shkupit. Ju lutëm që për spektatorët tanë të flitni rreth formave të këtij bashkëpunimi dhe mbi çfarë është vendosur. Në radhë të parë ne jemi pajtuar dhe kjo praktikë këtu e dy vjet, prej dy vjet që mund them, po zbatohet në njërën më të mirë, që gjithë premiere teatrit të Prishtinës, respektivisht gjithë premiere teatrit Shkupit, bashkë me atët e teatrit Gjakovës, të këmbehet edhe të shfaqet brenda dy javsh edhe për publikun e qyteteve si motra, mund të them, sa i përket artit teatral. Kështu që repertori që kemi ne në Teatrin Popullor Krajnor, bashkë me repertorin e teatrit të Komsive në Shkup dhe atë të teatrit të Gjakovës, mund të jetë një repertor unik i përbashkët, në mënyrë që publiku i të trija këtyre qendrave do t'i shohë të trija ato repertore edhe shfaqe që realizohen nga të trija këto shtëpi. Kjo për mendimin tim është forma më e mira e cila po jep rezultate dhe sa dihet teatri ynë shumë shpesh mësafirë në teatrin e Komsive në Shkup, si kundër edhe teatri Komsive në Shkup është mësafirë për në skenën tonë dhe në Gjakov e reciprokisht. Pos kësaj forme që është më qenësoria,
Ne kemi një marrëveshje dhe nëse nuk e kemi aplikuar ende, por sikur mendojmë që po të paraqitet nevoja, do të huazojmë edhe aktor. Fjala vjen teatri popullor krajnor ka nevojë për një aktor nga teatri kombësive të Shkupit, mund ta marrim dhe të punoj në një rol apo në një projekt këtu te ne, edhe e kundërta. Me teatrin e Gjakovës tani me kemi vepruar kështu në disa raste. Kjo çështje e angazhimit të aktorëve nuk kufizohet vetëm me aktorët, por mund të veprojmë kështu edhe me skenografët, me regjisorët, me kostumografët, me teknikët apo mjeshtrit për çfarëdo punë që mund të jetë. Por ndito burra përsëri e shpëtuam Tebën që tundi një stuhi e madhe. Prandaj u lajmova. Dhe nga qytetarët ju vetëm ju ftova që këtu të vini. Sepse e di mirë sa respekt treguat kundrejt pushtetit, ku në fron ish laj dhe më vonë Edipi. Po dhe pas vdekjes së këtij të fundit, besnik shëndruat karshit djemve të tij. Po tani që humbën që të dy këta duke vrarë njëri tjetrën në një ditë, me duart e tyre, duar më katare, unë i marë frere të pushtetit në dorë, se jam vetë fis e gjak i tyre. Vërtet, është zbërshme të kuptosh mendimin, e kujtë njeri ju parë se të shosh se si kjo është në ligjet e një shteti që ka në dorë, se pas me ndjesime, a i njeri që do më shumë mishë se dhe unë këtë besa se ves në numër, dëshmitar më qoptë se u si gjithë shikuës. Kur pra, atë që është armik i shtetit tonë, nuk do të bëja mikë. Sepse e di mirë që shpëtimin tonë një detyrojmë shtetit atë dheut, dhe kur ania e tyre lundron krejt të siguruar, gjithë botën do t'i kemi miqë. Ja pra, këto janë ligjet me të cilat do të përpiqem të drejtoj qytetin. Bi këto më bështeta dhe nëzora urdhën në për qytetarët për djemë të Edipit. Për e të oklin që luftoj si një trim me fletë për atë dhejnë e ti dhe që më në fund fliju, bë për të, nëzora urdhë të varosit mirë me gjitha të ndërimi që kanë hija ti trimi që vdes për atë dhejnë. E sa për Polinikun, vëllane ti që erën nga i tërnimi kundër këti vendi, kundër atë dhejnë e ti, me qëllim që të dishte tempo e qytet, rasës ti të jetë të gjakur sa të ngopëj, edhe ju të gjithë robe sklav të bënte, për të prash pala që të mos varosit, për mbi dhe të mbetit i pavaroso që të hanë qent, edhe shpendit bashk, e që kusht të asho, ti në gjithët, mish! Shoku Bajrush, ju tash ushtroni detyrën e drejtorit të dramës Shqipe pranë këti teatri. Ju lutem që për spektatorët tanë të përvjoni rrugën e sukseseve të gjithërnishme. Po që, mund të them se drama Shqipe pranë teatrit të kombësive për një punë 30 vjeqare, ka realizu, ka shfaqë afro 120 premjera, që ka pas afro një numër për 600.000 shikuesve. Tekstet botnore janë rëndoma të veprat të zgjedhura të cilët gjenda në repertoaret e teatrave dhe në banë botës. Prandaj edhe nuk mund të karakterizojmë një teatr në veçantëri, por për këtë shkak, mendoj, teatrat edhe emërtohen si teatr popullor ose teatr nacional. Drama nacionale mund të karakterizoj teatrin, mund të mundësoj ati fizionomi gjithësisht, teatri përmes dramës originale mund të del para opinionet me fizionomi të vetën, fizionomin originale, jo me fizionomi të huajtur. Mirë po, vetëm kjo fizionomia e teatrit nuk është e vetëm e përparësi që mund të ketë teatri prej tekstit original. Janë edhe një mori aspektesh e problemesh. Natyrisht, aspekte e problemet e natyres thjesht estetike, të cilët i kontribojnë ides për krajës e tekstit original të një teatri. Së pare mund të përmendim aspektin formal, invencional, pra përvoja historike e teatri botnor. Zotë thot kjo përvoj dhe që flet kjo përvoj. Kjo përvoj dëshmon dendur se shumë teatri botnor janë afirmuar dhe kanë bërë inovacione me cilët janë pasuruar një uri të teori, letrare e teatrore. Dhe duke realizuar tekstet reje originale të cilët në mos paqin mbrojnë piedestalin si realizime shëmbullore, së paku kanë provuar teatrin eksperimental, teatrin avantgard, gjithësisht i kanë shëndruar skenët në një laborat të provës krijuese, duke ju i hekur kësaj kornizat e tradicionalizmit,
E kështu një herë duke ja i hekur asaj edhe pathosin e patetike në teatrit klasik. Krahas teatrave tjera në vend edhe teatri ynë këtë probleme ka kuptuar mirë dhe që më kohë, kështu që nuk kemi mbetur prapa shtëpive tjera teatrore sa i përket përkrarjes që i kemi bërë tekstit original. Pra përkrarjes sa atyre teksteve që i kanë krijuar autorët tonë bashkohorë. Shoku Musa, ju i keni përsëritur kohët e fundit gati të gjitha premierat që ka shfaqur Teatri Komsivit të Shkupit. Për spektatorët tonë do të ishte interesant të dëgjojmë mendimin tuaj rreth nivelit artistik të këtyre realizimeve skenike. Në këtë rast nuk mundem pa i veçuar ose pa i dalluar disa shfaqje që sipas mendimit tim, por ndoshta edhe sipas mendimit të opinionit, publikut të gjerë, kanë zgjuar interesimin madh të publikut artëndashës ashtu të teatrit. Konkretisht mendoj në shfaqen Karnevalit e Korçës, punuar sipas pjesës Spiro Qemorës në regjinë Mysafirit nga Tirana, në kujtim Spaj Voglit. Pastaj në shfaqen Uji i Madh të autorit maqedon Živko Qingos, në regjinë regjisorit po ashtu shkupian Vladimir Milçinit, si dhe shfaqen Gof, që është teksti dram Anton Pashkut, autorit ton Anton Pashku, në regjinë e regjisorit Ahmet Jakupi. Ndoshta në një kontekst më të gjerë, këto shfaqe mund t'jenë edhe tri prej njëjeve të sukseseve të repertorit të teatrit të Shkupit, por sidomos gjatë 10 vjeçit të fundit, kujtoj se janë arritje, rezultate skenike të një niveli mjaft të lartë, apo do thëja më të lartë që ka arritur këtë teatr. Vetëm drama originale, si që konstatojnë edhe teorit teatrore, mund të ndikoj dhe mund të ndihmoj që teatrit të ketë një fizionomi sa më të përcaktuar dhe sa më të lëvërdishme, si dhe vetëm përmes teksteve të tilla edhe mund të afirmohet, mund të bëhet një teatr më karakteristik, një dram mund të veçantohet me karakteristikat e saj. Për shkak se teksti original edhe i rrun karakteristikat e një geni, një populli, një kulture ose një bashkëshortie. Mirë po, duke i marrë parasysh zhvillimet e gjinive letrare gjatë këtyre 30 vjetëve që janë bërë përgjithsisht në letërsinë e kësaj pjese, dhe duke ditë se lloji i gjinia letrare e dramës ka qenë deficitare gjatë thuja dy deceneve të para të krijimtarisë, duhet disi të arsytojmë edhe teatrat tonë profesional si edhe ato amatore, pse nuk kanë preferuar shpesh të vejnë dramë originale një skenë, për shkak se ato edhe nuk kanë pas kushe disë shfarë vlerash, të cilat kanë mund të qëndroj skenës, ose kanë mund të i plotësojnë koncepcionet ndryshme të regjisorve, të cilat i kanë marrë për t'i vunë skenë. E u shkëmbim telegram e shëndërmjet shkeles ati, dhe shkeles ati, e u kushe po na vjen, e u kushe s'po na vjen. Ah, mos do të mbesim pa mish, jo, o, po Franca nuk jep Italisë asë një pëllëm tokë, jo, ajte mish do të hamë dhe gjithë një, do të hamë të mirat makarona janë marë ka kalqi, për Londra që është jenë vete shgjo, a duhet të therim në dërtore të këtushme si përherë të rimëtash. Londra është solidare me Parisin kundër revendikimeve të Romës në Afrikë dhe në Mesdhe. Amin. Shoqëria jonë për mbrojtjen e kafshëve ka konstatuar shkelës së ti, Generalissimus Franco, shef shteti, Burgos në tërtorët e këtushme, kasapën mundojnë veten dhe kafshët, e kështu zbëhen vendet qytetëruara.
se në thërtoret e atjeshme, Burgos, shkelë së ti, Burgos Francisco Franco, dëgjoni këtu propozimet e mia, dënjoni të pranoni lumturinë tuaj personale të lartë madhërisë suaj. Njeriu që më së tepërmi ka obliguar këtë teatr është gjithsesi shoku Mirko Stefanovski, regjisor. Gjërë më tash ka inskenuar afër 35 vepra dramaturgjik. Shoku Mirko, ju jeni rritur bashkë me këtë teatr, e njihni shumë mirë rrugën krijuese, zhvilluese të këtij, a mund që për spektatorët tanë të përvjoni në mënyrë të shkurtër këtë rrugë? Se setë në 65 godina së albanskë të drama i teatrot, to ka se i këshe Malcinski, u edhe në moshën e teshka. Me dramën Shqipe edhe teatrin u takova më vitin 1965, i cili në atë kohë quhej Teatri i Pakicave. Ishtë situatë vështirë e rëndë, mu për para tërmetit në teatr u kryen paksime rigoroze të kuadrove, kështu që drama atë kohë në mëron të rrethë 12 artistë. Nuk kishin regjizorin në vetë. Bashkë me mua atër erdi edhe që Malila, kështu që teatri e fitoj 2 regjizorë. Por tërmeti e bërit të vetën duke shembur godinën. Ne qem të detyruar që punën teatrore të vazhdojmë në një farë barake, që punën e vazhdojmë duke pasur parasysh një vizion të qartë të punës. Kishim për qëllim të gjenim një rrugë më të konceptuar për vazhdën e zhvillimit të teatrit, veç mas 2 dramet e saja. Që në fillim në sajet e një bashkëpunimi të mirë fillt me Qemalin, ne arritëm të qajmë rrugën që do të shpijente drejt rezultateve të mira në këtë teatr. E pikë se pari morëm një qëndrim që të lirohemi nga shablonet e kopjuara të pjesëve të gjërat hershme, të qlirohemi nga melodramat që mbisundonin në teatr, të tentonim që dal nga dal, sistematikisht të venim në sken pjesë me tematik më bashkohse, pjesë që do të mundësonin që ansambli të arri shkallën më të lartë të pjekuris artistike, si pjesë kreative në tërsi edhe veshmas të se cilit artist, me qëllim që t'i knaqim kërkesat e spektatorve tanë. Qem të detyruar të kujdesemi për shijen e fshatarve, shkollarve, qytetarve dhe e tasaj pjesët të dashamirve të teatrit, të cilve teatri atë kohë u kishë hyrë më në gjak. Pas kësaj, një formë bashkëpunimi për mendimin tonë, këtu jemi pajtuar të tri shtëpit, është edhe organizimi i turneve reciproke, kjo vlenë ratë parë për teatrin e Komësive të Shkupit, në njërë që teatri Komësive të Shkupit, jo vetëm për shikusit e Prishtines, për shikusit e tërë krahines, të bëjë një turne, të pak të një turne në vit në për Kosovë. Sikunder, edhe teatri popullor krajinor i Prishtines, jo vetëm me shfaqet që dhe t'japë her pas her pas dhe premierën në skenën e Shkupit, por me një turne, me një turne të organizuar në për Republikën Popullore të Macedonisë, do të vizitën të edhe qandrët tjera me interes për dramën tonë, për dramën Shqipë dhe dramën Sërbe. Do të thot edhe turnet që mund të organizonim ne, do të ishin ato forma bashkëpunimi. Ne po ashtu kemi një marveshje edhe bashkëpunim shumë në mushtë dhe saj përket hartimit të repertorit vetë të dramave. Jemi në vazhdimisht marveshje me të tri shtëpit që të mos në ndodhë të kemi një kolizion, fjallë vjen njëjtë dramë tjetë e pranishme në të tri shtëpit, në repertorët të tri shtëpive, ose i njëjtë autor, fjallë vjen, por shikojmë që gjithësësi repertori njërës shtëpi të plotësoj repertori në shtëpis tjetër dhe të tri as bashku të përbëjnë një repertorët për bashkë. Kjo është gjithë të ndej edhe gjithë një në të mirë të shikusit edhe në të mirë kësaj politike të them teatrale që po ndjekim. Mund të dërojmë këtu, në këtë ferë. Kër unisëm në këtë luft, në bindin se këta këtu në rizikojnë interesat tona strategiko-ekonomike, se vazhdimisht për në kërsnone përbojnë provokime në përkufit tanë, vrasin njërës të pafajshëm dhe gjithë qka. Dhe me atët i ruajmë interesat tona të ashtë quajtura vitale, të cilat që janë asgjët tjetërve që robrim dhe grabitje në këtë vend liridashës. E ato që dërguat në vdekje pa i gjikuar, terori që ushtruat në këtë qytet,
masakrimi i rëdhërve që organizua si pas qefit tuaj. A thua edhe kjo është detyre e juaj që urdhëron të bëni krimi të këtila. Vjeni i marë. Mendimet të këtila mund të lindin vetëm në trurin e sadistit dhe të marrit. Të gjitha këto i di unë, kolonel. Por i riu tha. Shpresa me çdo kush duhet të shpëtoj. Me i vadimin ton mbi këtë vend. Ra aq shi gjaku e lotësh. Sa që njeriu, për një shpresë të vetme se një ditë do të agoj, do të kishte sakrifikuar çdo gjë. Tre prej të shtatë u pajtuan që të vdesin pa asnjë fjalë për një... Për atë shpresë që ju e urreni. Sikur ky proporcion të barte në tërë popullatën e këtij vendi, do të kishte mbi 8 milion njerëz që do të kishin pranuar vdekjen. A thua nuk ju duket kjo çuditshme? Ju jeni i sëmurë. Unë personalisht kujtoj se ne nuk jemi edhe fare pa tekste originale. Tekstet originale, dramat, pjesët po shkruhen. Disa sosh edhe po botohen. Këtë punë po e bën fatmirësisht më shpesh Jehona e Shkupit e më pak Jeta e Re e Prishtinës. Disa nga tekstet edhe vet i kam lexuar nga interesimi im, që them, ashtu personal. Dhe kujtoj se kanë vend edhe duhet të zanë vendin e tyre të merituar në repertoaret e teatrove, edhe të teatrit e Shkupit, edhe të Prishtinës, edhe të teatrit e Gjakovës, të mos flasë me këtë asë pramatorë. Mirë po, si duket, është një mosmarrëveshje, është një mos interesim rënd par i vetë teatrove, pastaj ndoshta edhe mungon një bashkëpunim i më i drejtë për drejtë i autorëve me teatrët, me organet e teatrit, me konkretisht me këshillin artistik, apo me organet që i marrin, i shqyrtojnë dhe u hapin vizën tekst original. Intimisht kujtoj se me tekstet e deri tashme originale të prezentuar, atë inskenuar në teatrë në Shkupit, por edhe në dy teatrë tjera profesioniste në Kosovë, nuk mund të jemi të knaqur. Dhe vendi i tekstit original duhet tjetë ndoshta edhe i rezervuar. Kove të fundit paraqitet një numër mjafti i madh autoresh, të cilët i interesan gjinia dramës. Për shembull, drejta mund përmendet si më të suksesshëm Imre Shkreli, Ekrem Kryziv, Beqir Mustiv, Musa Ramadani, Xhabir Ahmeti, e një muri autorësh tjerë, të cilët me punimet e tyre dramaturgjike, të cilat i kanë publikuar kohëve të fundit, dëshmojnë se drama shqipe ka një ardhmëni dhe se ato punime meritojnë që teatrat tona t'i vejnë, t'i kenë në konsiderim edhe t'i marrin parasysh. Kur i krahasojmë këto dramat që shkruan tash nga autorë të ri me dramat që shkruan më parë, më njëherë mund të bëjmë krahasime të cilat bëhen edhe në gjinitë e letrare, sikur në poezi, prozë e tjera. Mirë po, si thash edhe në fillim, kur marrim parasysh sa kemi pas dhe sa ka qenë zhvilluar lloji letrar i dramës, teatrët tona, sidomos drama shqipe e teatrit kombësive të Shkupit, ka bo mjaft në këtë drejtim, ndonëse kjo s'do thosë se më të ardhshmën s'duhet bo ma shumë. Për shembull, këtu mund të përmendën tri dramat e pezës, nuk martohem me pare, po ta shkeron mandeje për të vdekës e tjera, të cilat janë squ nga një gju tradicionaliste letrare, dhe, në këtë stil mund flitet edhe për Halit Gashin e Gjemal Dodës dhe varët e pafashme të Muarem Shahicit. Pastaj është Ania Vjetër e Resul Shabanit, e cila mund të quhet dramë qytetare, do thotë që e dhenë një stat të gjuhës tradicionaliste, po që nuk ka forma moderne të shprehje si që në përshemë teatri, beketet e tjerë, po këtë gjaje kompenzon, mund themi, gofi i Anton Pashkut, në regjinë e Ahmet Jakupit, e cila është dramë vërtet farë moderne, edhe përka shpreja gjusore letrare, po edhe përka koncepcioni regjisoriali venjës sojnë në skenë.
Mendoj se që të përkra drama originale në këtë teatr, do të ishte mirë që teatri të ketë dramaturg të ti, si që kanë gati gjitha teatrat me ma shumë tradit, edhe teatrat ma shumë të përparur edhe ma shumë të përmendu. Më marrë në qafë! E marrë vetën në qafë me pangopsin tënde. Po vdes! Cap! Froni! Princesha! U shqëndorë në popull të gjitha i paguan vetë! Si e lypi e gjeti, kjo është fajtori maj malë për të gjitha krimet e bëra deri tash. E bëri ushtrinë për vete duke u dhanë të holla. Zemretin e pengonte. Dojdovne do takva situacija da mi je možeme na našta cena komotno, i moshne pretenciozno da postajme eden Maksim Gorki malograđani. Në këtë rritë si për erdhëm deri në atë shkallë që në skenën ton të vëmë lirisht tema me përmbajtje më të thella, si që ishte mikroborgjezi e Maksim Gorkit. Në këtë pjesë ansambli unë tregoj se në mënyrë të sukseshme ka rritur pjekurin e vetë kreative dhe se është në gjendje të përvishet një autori aqë të rëndësishëm si që ishte Maksim Gorki. Kjo pjesë me anë të atmosferës së vetë, sugestionit, kreacionit që arritën disa aktor, është prej shkallën më të lartë të seriozitetit të dramës Shqipe. Na albanskata drama i smetam deka ta predstava Mirë fillë pohoj se kjo dramë mbetet njëra nga rritjet e cila edhe mëtej mund të vështrohet nga shumë këndë dhe aspekte të kreacionit artistik. Këtu drama Shqipe edhe provimin e vetë më serios. Në vazhde në autorëve të tjerë të kalibrave më të mëdha nga të gjitha meridianet, arritëm tek Ujkani i Miroslav Krleshës. Në vështrimin e parë, kjo mund të shërbej si një hap pretencios. Bëm në tekste retushimet e shumëduarshme duke krijuar prej ti një vizion të veçantë skenik. Dhe si rezultat i kësaj, es duhet jem shumë pretencios, e kjojnë skenim paracet njën nga rritjet më të larta të dramës Shqipe, paracet një kombinim të habitëshëm dhe të sukseshëm midis dorës regjizorit dhe realizimeve aktoriali. Predstavua edna čuden spoj në edna kreativna ubedenost në relacija režija i ostalate së rabotnici, posebno aktirite, i ona shtu se postigna kako rezultat, jas deneska su... Sot me ndjenje në plot të përgjësi se mund pohoj pa kur fardroje, se mund paracitemi si para autorit, ashtu edhe para publikut teatror të Zagrebit. Mi e možemne da nastapime i pred avtorot, i pred samata zagrebska publik. Za žal, to je za žal, mnogo je prisutem vo naša rabota, поради X причини голем дел од тие наши мјеристи тоа рите тоа кулминанте пр шкаќет шумта ја пр шкаќето организмите тон нук мун те ген вендине вет на киерархин е арите вескенике не секој пат поради наша слаба и недостатечна организација може да најдат свое место во најден поширок план таш јани дретори поржесчум и кати театри на конкур кој театар мбуш 30 вјет рок криос Duke e sintetizuar këtë rrugë, ju çfarë planesh në të ardhmen do të hartoni për zhvillimin e mëtejmë të kësaj shtëpije teatrore? Voram kite në jubilejnë të 30 godisht në nëshë rabot në godina, një razmisluame në to shto se bitnite, osnovnite, Në kuadrin e veprimtarisë 30 vjeqe të shtëpisë sonë teatrore, ne meditojmë se ku gjenden qështjet kyqe si të ditve tona, ashtu edhe të vizionit në të ardhmen të teatrit në përgjithsi. Unë do t'i veqoja tri pyetje të cilat si pas meje meritojnë kujdes të veçant, si nga me shtëpisë, ashtu edhe jetës sonë kulturali. E këto janë. Së pari, duhet theksuar qështje në hapjes e teatrit jashtë skenës amë adhe jashtë sferës e gjuve të komësive në Macedoni, në Jugoslavi adhe jashtë.
Po niz Makedonija, niz Jugoslavija i nadvor od Jugoslavija, no ne samo vo... Por kjo hapje nuk duhet bërë vetëm në Shqipëri dhe Turqi si dy vende am, po edhe në vendet e tjera, respektivisht në ato revista teatrore profesioniste në Jugoslavi dhe në bot, ku do të mund të vlerësohen arritje të vërteta të këti teatri. Da se vrednuat vistinskit e domiti në ovaj teatr. To e kako prva jedna golema potreba, i vo vrska so toa vedne se pojavova i vtoriot problem, Lidhur me këte paraqitet edhe nevoja dytë aplikimi i përkthimit simultan si halkë nevojshme për hapjen ndaj botës, sepse eksisoi duke u përkthyer këto pjesë prej Shqipes dhe Turqishtes dhe Maqedonishtes, do të kemi mundësi, pa ndonjë pengesë gjuhësore, të hyjmë në mënyrë të barabart në gara, si me teatrot Maqedon, ashtu edhe me të tjerët në vendin tonë. Smetanje në ta jazyqka barjera, да влеземе во рамноправен костец и надпревар со другите театри од Македонија, па и надвор од Македонија. Кон симултаното преведување... Лидур ме е прекцимин симултан, ме ни хер до та лидја да е чешти на трет. Конечно... И кој вјет дуе те шеној një ngjarje me rëndësi të teatrit, а тоа е që këtë fitoj statusin republikan. Kësisoj, a i nuk do të bëhet më teatri Shkupit, apo i komunës, por të bëhet teatri komësive në Republikën Socialiste të Macedonisë. Vo najmala mera teatr në opshtinata centar, vo Skopje, tuku da bide teatr në narodnostite në Socialistička Republika Makedonija. Pra e pa me endje, komentuam goxha figura që nga ka marrë dhe mali, që nuk jetojnë ma, që i njojmë. Unë, kur konceptoja pa ka shumë, vijem në një pozit para jush, sepse di që jeni një njohës shumë i mirë i teatrit, një studiues shumë i mirë, thash pas kaq vite, çfarë do t'i shtoje dhe do t'i vije këti emisioni mbas 20 vjetësh, por nuk do t'a bëj këtë pyetje, sepse këti emisioni nuk ke asë qartë t'i shtosh, asë qartë t'i eqesh. Êshtë ashtu si duhet. Por, pyetja ime është kjo. Nga e gjitha e që pash, vura re që juve njiheshit mirë, kishit kontakte me artistet, me kritikët, dinit mirë se qëfar ndodhte. Ku takoheshit? Se shifej që ka funksionuar, fryma ndihet. Fillimisht të përgjigjem në... Pak shkurt, përgjën e parë, është një, më vjenë shumë bëjrë, dhe këtë malanqim që kemi në të dytë është duke parë, dhe të tashonë edhe ensembli i teatri shqiptarë të njëse, si vjetë bje dhe 70 vjetori i këti teatri, edhe ata tashonë edhe vetën në 20 vitet e këti teatri, në 30 vjetor që i kënë festuar atëherë, atëherë këtë teatri kanë patë kulmet të teatrore që i kishë në hapsirën shqiptare edhe në nivel ishë Jugoslav. Para, do përthënë, opinionit teatrore dhe para ishë Jugoslav. Edhe dëshira imi është që fillimisht aktorët e këti teatri ta shikoni këto emision, të shonë gjithë këto aktor me ato ambicje edhe që kanë profilizur vetën si regjisor, si në gjithë ato drama, si aktor. A i ka qenë një ensemble që, jo vetëm që i ka vunë themele të tërshimis teatrore të shqiptare, por që nëzit edhe të kurajan që të tjerët të përpi, atë që vazhdojnë punën e tyre të qenë mëtej këtë gurin e Sizifit të dramës Shqipe në Maqëri dhe gjithë të të. Tashtë të këthejmë të përgjeje juj,
Atëherë Shkopi kishë vetëm disa pikë takime ku të takoheshin në intelektualet, më të për takoheshin në këto në bifene teatrit, atë ndërtesa, kur hapet ndërtesa e re, dhe atë ishim gjithë një bashkë, gazetarët që ndjekin kulturën. Tu ka qenë e sa pa apur ndërtesa e re, mos gabon? Sa po e hapën, po dhe po është bifene, dhe pas dite, dhe përën këmë baronin punë, pika e parë ishe, o në bifene, afer Nova Makedonës, kë ishe Flaka e Vlazimit, po përgjësisht këto takoshin gjithë intelektualet e Shkupit, Prishtinis dhe gjithandej qyteteve të mëqëris, kur donin të takonin një personalitet të jetës kulturo-artistike dhe shqiptarve këto në Shkup. Dhe ishe pas ditët këto ushme, ishin debate kështu shumë të këndshme edhe debate gati edhe kreative për jetën teatrore, për dramën, për letërsinë, për ato ndiqeshin gjithçale edhe drama e vënë në skenë, e dinin gjithë ata që ishin prezent ose të, që takoheshin në teatr, kështu që ishte një po ashtu si në Tiranë që në vitet 30 ka pasur të kapin po këtu. Edhe se nuk kishte vende të tjera ku të takoheshin shqiptarët edhe ku të ta gjenin vetë. Edhe këtu ka qenë edhe roli asaj bife, asaj kafeneje në teatr është historik për atë kohë, se aty mbas premierës të zëmë takosh me Bajrushin, me Sefedinin, me atë, se cili të regon të donë të përshtypjen se lujta rolin, këto ishe a qetri të kështu. Filonin të regonin skenat me detaje, hynin. Po, regjisori dhe thonë të këto mirë, ki tash pak ishte pak më asë, po do të bëhen më mirë, një biset të ushtë vetëm të kishim ato mjetët e sot me të një që zdoshin. Efektive si biseda. Do të ishin, të më thonë, ese shumë të... Nga gjithë të personaje që kishe intervistuar, nuk janë një pjesë e mire të tyre, janë larguar nga kjo jetë. Në në gjënë, ato kanë bjefqarës, Sefedini ka qenë një aktor i kompletor, edhe për film, edhe për teatr, edhe një aktor ambicios në përgatitjen e roleve, në leximin e dramave që donte ta vinin në skenë në teatrin. Kështu që gjithë ai brez, është brezi i parë që kompletohet atë kur vishin Bajrushi me ato që erdhën gjenerata e parë, do të thënë ndroshte një gjenerat në teatrin nga kjo shkolla e aktrimit në Prishtinë atë që u thiqe me Garemi Skelmendi, është gjenerata e parë që vjen të përgatitun. Edhe këto në Shkup, kënde vindë refet a bazi me qërë shkolla e Shkupit teatrore, kanë qërë shkolla... Sefedini është i pari student që ka studuar në Akademinë e Dramës në Shkup, i pari shqiptar. Po, kështu që ishe një gërshetim... Edhe Gjevat Limani vjen nga Prishtina. Po, nga Prishtina, bashkë me Bajrushin. Ama ishe, është një brez që ka qenë i kompletum edhe për regjisor, pëse regjisorët atër me vend punë ishin të... Nuk ishin apsirë të regjisorin shqiptarë të venë këto, dhe pëse ka pas, ose të shkollorin. Ki teatr ka njës me femna, në atë kohë, në vitin 29, një Angelina që ka qenë dhe shkodronë për këto, në role në bjeqale shoqe Hasanagas e të tjera, është i vetëme, dhe pëthëm, edhe teatri krajnore atëri i Prishtinës ka njës me atë, me lehatën qërë lezët qërë atë, me femna, në atë kohë, para mendoj që... Po se para tyre, rolet e femrave i luanin burat të veshur si femra. Po jo këtë... Se përshka edhe ka ndodhur dhe në Korçë dhe në Tiranë. Jo vetëm në Korçë, ka ndodhur edhe të italianët, të kretë po për qërë. Po, i ka në veshur përshka këtë fanatizmin. Tu ka fillu drejtë me femra. Me femra, është shumë interesant. Bile në të projektin që kam konkuruar, është që është autore... regjisorja dhe aktorja shumë e njërë në Shqipëri, Rozi Kostani, dhe ku po është nuk e pjesën të ndërë, dhe unë jam redaktor për historinë e teatrit Shqipë, është edhe histori e aktorëve, brezave të harora, janë atë që e këti për ato femrat aktore të parë, të asaj kohë, dhe jo vetëm si femën e marë, por me delë... Ju vazhdoni studimin për teatrit? Po, po, ajo është... Po, kini dhe një pjesë... Në më thënë, këni shkruajtur diku 400 faqe, me sa jam e informuar, për historinë e teatrit së bashku me studimin e regjizores dhe aktores nga Tirana Rozi Kostani.
e cila ka studiuar vitet 70-90. Po, ajo periudha kulmore e teatrit shqiptar, edhe studimi i saj është diçka i veçantë, se ka marrë një metodologji të re të... Ajo ka marrë studimin e teatrit Shkupit, me këta e mbron doktoraturën. Po, teatrit Shkupit, por me dokumentacion edhe, më thonë, fakte historike të veçanta, aty, edhe është, do të jetë historia më interesante për teatrin shqiptar. Këto dhe pse aqësaj dhe unë edhe teatrit, tash, me rastin e përvjetorit, 70-vjetorit, përgatit monografin e vetë për atë, dhe tash është mirë që përgatisin edhe ata një monografi se meritone i teatrit, se teatri, drama turke e teatrit, ka që motja të monografin, Mirko Stefanovski ka bërë njëri që njëfë, por këtu kjo është një projekt me ambicje ende më të mëdha, si përka metodologjia, si përka faktet që janë të mëdha. Me që është një kulturë profesioniste, e vetëmja në Maqedoni, e shqiptarve. Akoma nuk vonu kryuan teatrot e tjera dhe akoma nuk janë të plota, sepse nuk kanë teatrot e tyre. Kjo kam përshtypjen që mund të kaloj kjo kulturë shqiptare, teatrit profesionist në Maqedoni, edhe në mbrojtja në UNESCO-s, në rank evropian. Apo jam gabim? Po, ka. Unë të flasë, ne bjefjala, thash, puna jote në këtë drëtim, jo vetëm për veçërisht e teatrit, vlenë plësonet të rekomendimet të Unionit Evropian, që o kanë ndërgu gjitha këto institucioneve teatrore të vendeve qoftë antare, Po pikërisht e kësha dëgjuar këtë gjë. Ose që aspirojnë atoj, trashëgimia teatrore, që bënë pjesë në trashëgimin dhe kulturore të një popli, tash ka një kujdes të veçantë dhe është digitalizimi, ka njësë vjefqare në Maqoni, të digitalizimi i gjitha atyre dramave. Maqedonit dhe kanë të kompletome dhe nuk kanë nënë dramë, qoftë të emitorë në dramë televizive, qoftë në teatrin dhe pagjero. Dhe ne kemi digitalizuar. Këto që keni gjithë digitalizim, puna jota është historinë brenda për historinë e teatrit. Këto se janë rekomendime. Ta shkujdesi ne shqiptarve edhe nuk kemi qenë në të vendet kyqet të arkivimit të asaj. Nga mos kujdesi kanë humbë me sigurinë shumë materiale. Shumë gjera, ju më thatë gjatë kohës që ndishtim se ka shumë e shumë emisionet të tjera për teatrin gjatë kësaj periude. Po që është nga tje humbur. Dhe humbur, thashtë vetëm unë që janë humbur si të rëshemi nga une, që bjefjala dhe të ishin të shkry vepra, një portret për Zia Berishën. Nisë si ky që e pa, por diçka ashtu edhe më dhimshëm, edhe ishe, më kujtohet edhe sot, e mbarohet me një poezi të vetën, aty se po lërgohem dhe në gjithë është e shkallëve. Nuk shkoj dy jafë ndroj jetaj. Edhe ne e reprezumët dokumentar, edhe gjithë me ndoni se është emisionit pas vdekjes, i pa. Të thënë, a i kishë pas një parangjen të largimin nga kjo jetë, për mes një unë e pata një parangjen të vetë figurën e asaj parangjenis në atë dokumentar, edhe gjithë e shkallët dhe e reciton dhe vetë. Edhe Shqo që janë të përnu me kudes, ose për Adem Kastratin. Kam pas një dokumentar që sot do të vlinte shumë për trashëgimi në dhejtë. Gjësi është puna. Ato ndoshta egzistojnë në këto teknikat me shirit. Në këto teknika. Një jumatik, në mavjol, kjo mësë është jumatik, nuk e di. Dhe në ce që i thoshtim ne, ose bosh. Problemi është se njërzit e rinë që kanë ardhur këtu me gjithë diturinë kompjuterike që ka zhvilluar dhe ka përparuar shumë televizionin, nuk e njojnë teknikën e vjetër. Dhe ata që e njojnë këtë teknikë, për shkak të moshës janë larguar. A që më te për këtë ligjiri që shkurtor moshën, na i dëmtor në televizionin, se është i vetëmi vënd ku ajo moshë, është shumë e rëndësishme në televizion. Dhe nuk e di, kam betur ndoshta një apo dy persona, unë kam folur, që duan shumë kujdes për t'i nxjerë. Por, nuk është ndorën tonë, është t'i është një konstatim. Jam për te i nesh këto punë. Se televizioni i Maqërisë, e kom të njohë rune,
ka paguar një aparatur nga Bullgaria për këto. Po nga jo i kemi nxjerr këto. Se nuk e kanë këto. Faktisht e ka huazor, jo edhe ta paguar. Ajo është ma viola. Po tash, po, këto i kemi ne, po nuk fundit, janë në rregull aparatet. Por ata montazhistët e vjetër duhet të kombinojnë disa profesione këto që të dalë ki produkt final që kanë nxjerr. Po, un kam përshtypjen që ka dhe shumë drama të xhiruara. Ne gjetëm vetëm disa të mvonshme. Të xhiruarën nga programi qar... Maqedon, por gjithsesi me titra janë po, të plota. Se në ato rekomandime, Bjefqala, do të ruhet zëri edhe i çdo aktori. Pa marë parasysh që çfarë roli ka luajtur. Bjefqala, si ne që i kemi ato konceptet, Bjefqala në Shqipëri, ka luajtur Enver Hoxhën, e tash nuk duhet ta marë. Hiqet aja, Stalinin ka luajtur, aktori, zëri ati duhet të ruhet, të arkivohet, të është rekomandim. Pavarësisht nga ideologjia e kohës. Ideologjia është tjetër. Sigurisht, arti është artë. Që të kompletohet figura e ati aktori, edhe me zë dhe me kret, për të mbetë si trashëgimi teatrore. Trashëgimi e teatrore, jo vetëm për aktiv, por ashtu me këtë nismë që keni bëjë ju me emisionet, me debatet, të transmitohet tek brezat e ri, opinioni publik të njohë trashëgimi. Po sigurisht, unë nuk është këtë thjesht timja, është Televizioni Maqedonisi ka kushtu programin Gjuhën Shqipe, por dhe redaksia që ka qenë atëre, shifet që i ka kushtuar vëmendjet veçantë. Dhe sot e kësaj dite, teatri është gati të gjitha dramat të xhiruara, kur arrim, kuptohet. Do me thënë, neve kemi një lojë e curie në këtë drejtim, sepse ne kemi të paktën 10 ekipe të makines të reportajit gjdo vit. Premier, mujore, të teatrit, të tovë, kumanovë, edhe shpëton do një gjësë, e jo gjithmonë ka gjë. Por atë atë që ardhja jote, ka qenë një sërsi ardhja e prezentoj. Jo, jo, të flasim tash, se ti je... Po unë ju gjeta juve, ju më rekomandua ta bëj këtë punë. Po aktore... Pikri shtir një azja, po arove. E lidhët me teatrin, me kret, edhe ajo vazhdimësia e ati brezit ton, tash ka kalu të tinë mënyrën ma... Tash... Unë Bjefqala... Ja zi e mbanë mantë, e irda këshu si zogi trëmur, qërë të bëj këtu, dhe të ti e këtu the. Ti ke qenë dhe më njohë në Shqipëri. Më mirë, aktoria është... Ko ishe, a që të razorë kur erdhe, të shqesur në Shqipëri, ka osë këtu, ndë problemet të shqiptarë vis-a-vis institucionit qërë ishin shumë ashtu problematike, po ajo ardhja jote, jash kjo punë që do të mbetet një strip, edhe tash... Unë do të i drejtojshë me këtë rast edhe teatrit shqiptarë, të aktorëve që janë, të marrë këtë trashëgimi të aty, se institutet teatrologjike, Shkupje kanë ngritë një institut të veçantë, Tiranë dhe ndërës se ka, Kosova ndërës se ka, janë të obligorët që përmes kësaj metodologjie që ka trajtojë zonja Rozi këtë histori, Kostani, janë të ditërum që në katedrat e kësaj aktrimit, qoftë në Prishtinë. Në shkollat e dramaturgjisë. Në shkollat e dramaturgjisë, kjo trashëgimi të jetë pjesë e procesit mësimor. Kështu duhet të ndërlidhen këto, jo të mbesin në arkiv. Prandaj, këto rekomendimet e Evropës janë shumë të lëshëm, Maqedonët kanë kujdesin e vetë shumë mirë, nuk kanë lënë ato, edhe gjdo kolliqit e aktorve e arkivojnë, e digitalizojnë që të hudet në institutin e teatrologjisë dhe meren me studime, kur të bëndë portretin, Bjefqala, për Sevedin, Nuredin, për atë qëtëri, për qëtëri, kjo është tash, kjo trashëmi që kënë zirë tash të digitalizuar të do të kaloje në institutin e teatrologjisë atje, do më zëdërshëmërisht të është shkon, edhe mund të bëndë doktoraturët të tonë, zbulon, do të kjo është edhe histori në Shkupë, edhe aktorve të harorë, dramaturve të harorë, ka pas shumë paradoxë këto. Bjefqala, teatri krajnor në Prishtinë në 1929, nisë me dramën e Murteza Pezës nuk martohem me pare, nisë atje, tani kemë të shkollum në Tiranë, satë festivalet teatrës unë bajtën në Maqedoni, Bjefqala, në Shkup, festivalet veçantë, akt festi, ka dhe një fizumit të veçantë, se aktorët të shëk janë në festivalet. Në Gostivar, në Dibër, në Tetov, e qërë që, është shumë interesant. Njëzi, duhet të vazhdojmë në një emision tjetër. Këto talente, këto dhe shpërthejnë,
edhe kanë shpërthy. Kjo është... Po, shiko, talenti nuk një as kohë, hapësirë, as gjeografi. Për mu që, do për thonë, ki evolim jetës teatrore, edhe këto ambicje gjithë të këtë tre, është shumë impresive. Unë dhe largohem nga kjo jetë me kujtimin dhe vlerët të këti brezi që i kam shënuar, edhe që i kam lënë si të rëshëgim. Me emocionove njazi, por është akoma herët për të larguar. Po, them që largohem me gëzimin që ke lënë diçka. Është diçka. Është herët akoma. Faleminderit që ishit në studio. Faleminderit edhe ju që më ftuat dhe miru të takoheshim më në rastën të tjera. Veçërisht të evenimenteve teatrore me të cilët je e lidhur ti. Teleshikues të nderuar, e mbyllim për sot emisionin Arkiv, pam një dokumentar të plot për 30 vjetorin e teatrit të nacionaliteteve të quajtur dikur të Shkupit, sot Teatri Shqiptar. Kishim në studio Njazi Muhametin, studiues, kritik teatri, gazetari televizionit të Maqedonisë, redaksist në gjuhën Shqipe, i cili jo vetëm na solli kujtimet e tij rreth këtij emisioni, por foli me shumë pasion për teatrin, sugjeroj shumë gjëra, duke falenderuar atë, ju falenderoj dhe ju për vëmendjen. Mirupafshim në premierën e ardhshme në të njëjtën orë, ditën e premte, pra në orën 19:10. Natën e mirë. Thank you.